Ja, gjindemi në qytetin ma të bukurin, në troje shqiptare, në Prizren. Ja, miq të nderuar, Lumbardhi, po ec me një shpejtësi marramendëse, Gurgullima dëgjohet dhe të ban relaks të jep vullnet për jetë të zbut të jep kurajo të qetëson trurin Lumbardhi i Prizrenit ja gjindemi në Prizren gjeni prap dula për të kryer do punë si ja ban balon syla gërnaçave gërnaçat kur të vinë Kosovë fryhen kallzojnë kallzojnë famën e tyre kurse kur shkoj atje tani dhe ndërmend për me nxjerr dokumentat dhe më drejtohen mua Unë jau kryj, më premtojnë, gjithmonë më premtojnë se do t'i çojmë të holla që të kushtojnë pa problem, a nuk e din se mu më kushton dita 100 euro. Se s'kam qare, pa jau kry se gjynah, shpesh tham s'do t'ja kryj ma kurrë, Se kur të vinë në Kosovë ata harrojnë me kry, me të hava, të shëtit, urit, e pish kafen këtu, me gurgullima, pranë Lumbardhit, ka një vlerë të veçantë. Mos ta marr kalanë dhe xhamin, mendojnë gjinja se nuk jam Prizren. Kjo xhamia e Sylejman Pashës. Qa ka të shëbu. Nga Prizreni. Madhi.